Përshëndetje, unë jam përsëri me Danielin për të bërë përsëri ushtrimet për fëmijët sot. Fillojmë ushtrimin, pasi ne kemi bërë disa ushtrime bashkë për nxemje. Fillojmë, këtu. Këtu duart dhe supët, lartë, këtu, jo deri lartë, këtu, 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 bravo, kokën drejt, vazhdojmë ushtrimet. Bravo, marim frymë, vazhdo. Afrohemi. Bravo, shumë mirë, qetësohemi, marim frymë, qetësohemi, këtu, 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 qetësohemi, dhe tani fillim ushtrimin, vazhdojmë, ulemi, këmbët mrapa, afrohemi, qohemi, ulemi, mrapa, të dyja këmbët, qohemi, marim frymë, vazhdojmë, mbrapa të dyja këmbët, vazhdo, qohemi, 10 herë, vazhdo, qohemi, mbrapa, op, bravo, ushtrimi fundit, kërcim, qohemi, marim frym, vazhdojmë, qetësohemi, marim frym, 30 sekonda, qetësohemi, frymarja, ku jemi me frymarjen, vazhdojmë ushtrimin tjetër, marim frym, 30 sekonda, qetësohemi, marim frym, duart lartë, ngrim gjurin e djathtë, i bashkojmë duart, ulemi, lartë, bashkojmë, komba e majtë, vazhdojmë, drejt tashi me klodin, me kombën e djathtë, duart lartë, ngrim gjurin e djathtë, vazhdojmë, duart, i majti, ulemi, lartë, vazhdojmë, lartë duart, gjur i majtë, bravo, 20 sekonda, marim frym, qetëso, vazhdo, frymarja, lartë gjuri, ulemi, lartë duart, gjur i majtë, lartë, gjur i djathtë, duart lartë, gjuri majtë, bravo, gjuri, ushtrimi fundit, qetësohemi, marim frym, 30 sekonda pushim, qetësohemi, marim frym, pozicionohemi, gati, dora djath, i kemi të dyja në mes, bravo, shumë mirë, dora djath, në të djath, në të majtë, vazhdo, bravo, marim frym. Këtu, shtym me duar, shtym, paf, bravo, shtym Danieli, paf, aty, ktheu, vazhdojmë, tu, paf, shtym, aty, vazhdo, paf, kthejemi, si kur gjujmë topin, puf, aty, bravo, bravo, shumim, bravo Danieli, këtu, trupi drejt, gjuajmë, pozicionohemi, trupi drejt, marim frym, gjuajmë, drejt, gjuajmë, vazhdo, hop, e para fundit, marim frym e fundit, fillojmë ushtrimin tjetër, bëjmë gjunjët lartë, duart dhe këtu, pam, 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 vazhdo Danieli, vazhdo, trupin drejt, bravo, vazhdo, ma vash, ma vash, këtu, ma vash, avash, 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 me kohë, vazhdojmë, shumë mirë, edhe 5 sekonda, 30 sekonda ushtrimi, qetësohemi, marim frym, qetësohemi, marim frym, gati, fillojmë ushtrimin tjetër, si qemi, bajmë distancën me mamin, ose me babin, ose me gjyshen, ose me gjyshen, ose me motrën, një distancë të largët dhe vazhdojmë, duar dhe këmbët e apim, bashkë, bashkohemi, vazhdojmë, lartë, bravo, avash, ritmin tim, 3, 4, 5, duart poshtë, 6, 7, këtu, 8, 9, ushtrimi para fundit, këtu, pam, pam, kërcim, kërcim, vazhdo Danieli, hop, vazhdojmë, kërce, në vënd, këtu, hop, vazhdojmë, kërcejmë, kërce, kërce, vazhdo, aty, bravo, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, vazhdo, 1, vazhdo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bravo! Jemi qetësuar? Po. Tash fillojmë ushtrimin e fundit për sot. Pasi shpresim që do shikohemi, do shihemi javën tjetër bashk. Vazhdojmë. Pozicionohemi, këmbët pak, pak më shumë se supet, se macia supeve dhe vazhdojmë. Ulemi, trupit drejt. 1, bravo. 2, nuk i qim gjunjët ansore, drejt. 3, gjunjët drejt. Afrim dhe pak këmbët, këtu, afrim pak këmbët, vazhdojmë. 4, nuk ulemi aj shumë. 5, 6, 7, 8, duart, më shqyqërojnë mua, i ullë, i ngrej, 9, 10, qetësojmi, vazhdo, ullemi, marim frym, drejtojmi, ullemi prap, drejtojmi, qetësoj, marim frym, marim, falënderit Daniel. Dhe për sot ne vëmbaruam, shikohemi nesër, faleminderit.